Në radhë të parë, me që dje ishte 2 prilli, një ditë e shënuar, të doja që me këtë rast të mbanim një minutë heshtje për martirët e demokracisë dhe arsye pse ne jemi sot këtu, për 4 të rënët, Zotin Arben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kreziu dhe Besnik Cekës. Ju lutem. Kuptoj, deputetë qënë. Prehshin paqen.